Komiteti e emergjencave në Gjilan ku adër të angazhimit të përditshëm në menaxhimin e situatës pandemike u mblodh sërish sot dhe në këtë takim mori pjesë edhe kryetari Lutfi Haziri. Pas konfirmimit të 21 rasteve të reja nga komuna e Gjilanit, të cilat ishin raste kontakti e të cilëve ju dihej burimi infeksionit, për qytetarët vazhdoi apeli për respektimin e masave, përdorimin të maskave, mbajtja e distancës fizike dhe e higjienës personale. Në këtë rast, kryetari Gjilanit, Lutfi Haziri, po ashtu shtoi se në këtë komun janë të licencuara 4 laboratore për teste serologjike, ndërsa po koordinohen që një aparat i testimit të vendoset në qendrën kryesore të mjekësisë familjare. 4 laboratore janë tashmë certifikume që edhe janë monitoru dhe janë konfirmu që i plëcojnë kushtet për teste serologjike, dërsa që KMF-ja prej javës ashme do të fillojnë me pregadit stafin për testet serologjike që do t'jipen në amën të komunës. Pesmi mëse dhe para, ne do t'i sigurojmë për nevojat të rritës testeve për qytetarët e komunës Gjilanit, por nuk kem i sigur të endë sa merko pregaditja e laboratorëve, laborantëve tonë, në mënyrë që testet t'jenë sakta dhe të mos lejmë gabime njerëzore gjatë testimit. Ndërsa drejtori i klinik i Spitalit Regional të Gjilani, dr. Rukshin Ismaili, njoftoi se janë 34 persona të hospitalizuar dhe 6 prej tyre në mjekim intensiv. Sot në mëngjes, kemi pas 48 pacientët që kanë kërkuar ndihmën tonë, kemi konkret 5 pranime, ndërsa të hospitalizuar me COVID pozitiv janë 34, prej tyre 34-ve 6 janë në mjekimin intensiv që është në përvidesin e anesteziologa. Kështu që situata dal nga dal, po shpresojmë që do të më marrë formën më të mirë të mundshme, që të jetë e menaxhuar. Kurse drejtoresha e qendrës rajonale e Institutit Publik në Gjilan, Ajhane Sefiu, dha detaje të gjendjes së përgjithshme pandemike në këtë komunë. Sot rezultatet që janë kthyer janë nga 35 mostra të marra me 3/9/2020. 21 mostra ka rezultuar të jenë 21 mostra pozitive, 15 të shëruar. Ndërsa gjendja e përgjithshme prej 13 marsit deri në ditën e sotme e kemi të tillë. Të shëruar i kemi 714 persona, të vdekur 39, raste aktive 145, ndërsa gjithsej kanë qenë, domethënë prej ditës 13 mars deri në ditën e sotit 898 persona që janë prek me COVID-19. Kurse për kushtim në punë dhe monitorim të situatës pandemike, premtoi edhe drejtoresha e QKMF-s në Gjilan Arbenita Hajdari, aty ku edhe është kontakti i parë i pacientit me mjekun në shëndetësinë primare. Gjatë 24 orëve të fundit në qendrën e mjekësisë familjare në qytet, kanë qenë 351 kontrola, 3 raste kemi pas dyshime në COVID, 7 raste dhënje terapisë për pacientët me COVID. Stafi i qendrës mjekësisë familjare është i gatshëm t'i ofrojë ndihmë çdo kohë për gjendje shëndetësore si dhe këshilla mjekësore.